Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit dhe tema kryesore e pjesës së dytë është ambicia. Çfarë synojmë tek në jetën tonë, sa aspirojmë, sa e keq është jesh ambicioz dhe për këtë kemi zgjedhur të ftojmë tre gazetarë, të cilët do na shfaqin pak a shumë arsyet apo nëse është mirë apo jo ti jesh ambicioz. Menjëherë e nis me Enkeleda Zeko që është gazetare dhe autore Fairplay. Mirëseerdhe. Mirëseerdhjeta, faleminderit për ftesën. Vazhdojmë me Suada Daci, e cila është një mikeshe imja dhe gazetare shumë e mirë në profesionin e saj. Mirëseerdhe Suada. Falenderoj shumë edhe shumë qef që vini në emisionin tonë. Dëroj shumë suksese. Falenderoj. Shumë live se kemi komunikuar. Falenderoj, falenderoj. Ermal Peçi me mua. Moderator, gazetar, çfarë të duash? Çfarë duash ti? Për mua kanë piacere, ta bëjmë italisht apo shqip? Italisht. Mirëseerdhe në Tiranë dhe nga refreni në studio televizive, kënaqësi që jemi bashkë. Jam shumë e lumtur që jeni Po bëjmë intervistë tani bashkë nëse vjet nuk erë dhe jam këra magjike hajde tani, jo. Është emisioni. Ska problem, ska problem. Është kënaqësia totalisht e imja që jeni këtu sot. Mirë, ambicia, jeni tre gazetar, jeni pjesë e media, sa ambicioz jeni? Por, fillimisht, lind apo bësh ambicioz? Suada? Se të pash me një shikim. Shiko, ti je ambicioz nuk është absolutisht një gjë e keqe. Paktën unë kështu e mendoj. Ideja është mos të kaloj në ambicie të keqe, që ti bësh keq të tjerëve apo të shkelësh mbi njerëz të tjerë për të arritur aty ku do ti. Ka shënjë jetë sot? Unë jam shigjetar, jam zjarr në fakt. Sigurisht që është diçka e lindur. Unë mbaj mend që kur kam qenë vogël, jam rritur në një qytet vogël në Tepelen, dhe mbaj mend që kam pas atë sensin e protagonizmit. E dija që ose do të bësha këngëtare, ti e di që unë jam pak e intonuar. Kur ta njëherë kur kam qenë me Evi, po, vërtet është. Për në emisionin e konfirmoj. Edhe ndeti dhe tha, "Ua, po ti pas ke zë?" Dija ose do të bësha këngëtare, ose do të isha patjetër në qendër të vëmendjes. Medias. Po, por ama kur rrita, kuptoha që televizioni nuk është se, do më thënë, t'jem një imazh, nuk më pëlqen, nuk e di. Më duke një vënd shumë i vogël Shqipëria për ti, a ishme te për tani që jemi dhe në ko portale, për ti dhe njerëzve shumë nga jeta ime dhe për të treguar. Unë kam një Instagram, e kam shumë privat, jo pa qëllim e kam lënë të tillë, dhe jo që është jesë jedhesh, dhe më ka pëlqyer më shumë t'jem në backstage. Ama oferta që më kanë ardhur më pas, më kanë ardhur pikërisht për shkak të punës. Aktualisht për shumë po drejtoj klubin e mëngjesit në Club FM dhe ishte një gjë që erdhi shumë spontanisht. Kështu që ambicia duhet, por jo e keqe dhe nuk duhet ta kërkosh me ngulmje një gjë. Të paktën unë kështu e mendoj, kjo është filozofia jetës time dhe mendoj që jam shumë rehat me veten edhe me të tjerë dhe në raport me njerëzit e tjerë. Sa ambicioz je ti Ermal. Prandaj e gacova pak për ti je fiksa në pjesën ambicioze. Për shenjën e zodiakut, se Luani është number one për njeriu më ambicioz. Gjithë meraku është që këtë ambicien ta kthejmë në kuadër të një suksesi pa lënduar të tjerët, duke qenë se po flasim për suksesin mediatik, sepse nuk mund të flas për një sukses në muzikë apo pa lënduar të tjerët. Shumë pak e besojnë akoma edhe tani që u bën 12-13 vitet mja në ekran, shumë pak e besojnë që unë jam këtu akoma në ekran, falë punës time, me një CV në dorë, mbajmë në ato garat e rinfesit e shumë emocionuse, dhe nuk kam qënë se kam mamin, babin, ndjes pas, apo njërës e familjes, apo ta kem kërkuar të të shkuaj ty, të shkuaj enke ledës, dhe gjose që unim. Një ambicie për të qënë on top, se unë nuk mendoj se Ermali tani është në inë, moderator në inë, nuk di të bëjmë më mirë diçka tjetër se sa prezantimi. Dhe kjo ka qenë objektiv shumë esencial që në fëmi, po ambicia pastaj kur bëhet e pas skrupull, kur ti thua që dëgjoj se Enkeleda ka një emision sportiv shumë të ndjekur, atëherë do të hapur një emision sportiv, sepse ajo nuk është gjë. Këto, konkuroj... këto bryllat edhe këto politikat e stisura, ndonjëherë të bëra enkas për të rrëzuar tjetrin, këtojnë nga to ambicjet që ne në Shqipëri i kemi të përditshme. Ne kemi kolegë që e ke Enkeleda në studio, Enkeleda më ka gjanë, unë e kam gjanë, më faqë për të marë, po ne bashkë kemi një energji pozitive dhe vide në ekran, po ambicja për të arëzuar tjetërin, kjo mua më shqetson. Dhe në media, nuk e disa do bije në bashkë në një mëndi, që është një ambicje shumë e shëmtuar për të shkelur tjetërin. Unë kam nese të tuar Enkeleda në emision dhe gjatë gjithë kohës mua më kanë do me personazhe shumë big që më kanë ardhur vjetë në një katë më lartë apo edhe këtë vit në Trokit, kur unë e kam në studio, ekskluzive, në të njëtën kohë, Enkeleda dhe gazetarë me shoqi i shkruajnë pse jetë Ermali dhe si të unë. Dhe në sa politika dhe sjellje të shëmtuara që s'na bëjnë mirë. Unë jam rritur me një ambicie Luani, 16 gushti,
duke dashur dhe duke dhënë dashuri. Dhe pa shkaktuar probleme tek të tjerët. Enkelida, sa është prezente këtë ambicie në fushën e mediave dhe nëse është vetëm në fushën e mediave kjo ambicie? Unë besoj që shumë profesion, duan çdo profesion ka ambicien e tij. Po ti si e sheh? Ambicia ka këndvështrime të ndryshme. Mm-hmm. Nuk është vetëm ambicia për të qenë i suksesshëm në profesion, është ambicia për të qenë një nën në jetë, mm-hmm. është ambicia për të bërë para, për të qenë e suksesshme dhe ka ambicie në forma të ndryshme në jetë. Thjesht ti zgjedh cilën ambicie ke të parën, sepse çdo ambicie ka të drejtën e saj që të jetë prezente në jetë dhe të zhvillohet me jetën. Unë mendoj që ambicia në karrierë është një pjesë e ambicies që njeriu e ka, po jo të gjithë njerëzit e kanë ambicie në karrierë gjatë jetës së tyre. Jo të gjithë aspirojnë të bëhen të suksesshëm, por nga ana tjetër, të gjithë aspirojnë të bëhen të pasur. Ky është ndryshimi i ambicies nga një njeri thjesht dhe një njeri që ka arritur diçka në karrierë dhe kuptohet që paguhet më shumë, paguhet më mirë, është më suksesshëm dhe ka një kohet, para dhe pushtet. Patjetër, ato janë kryesoret, po jo të gjithë njerëzit e kanë këtë, sepse ka njerëz që kanë para dhe nuk janë të famshëm dhe ka njerëz që janë të famshëm, por nuk kanë para. Janë ata sidomos ata që janë bërë të famshëm, po jo nëpërmjet punës. Ambicia e vërtet momentalisht po vdesin të bëhen të famshëm, paguajnë overa revistash. Okej, është një formë ambicie edhe kjo, por unë do të thosha diçka në këtë pikë. Njeriu zgjedh një ambicie të shëndetshme në jetë. Mm-hmm. Unë për shembull kam qenë ambicioze në jetën time për të bërë të gjitha gjërat që do të më çonin në plotësimin e një figure të femrës në tërësi. Të isha edhe e suksesshme në profesion, por të isha e suksesshme në familjen time. Dhe mendoj që karriera më e vështirë për një femër është jetë e suksesshme në familje, dhe karriera më e vështirë është që të jesh e suksesshme tek prindërimi. Pra ti në fund të jetës bën një bilanc dhe nëse ti ke qenë një prind i suksesshëm, atëherë ndihesh e plotësuar. Sepse ka njerëz që aspirojnë që të kenë një karrierë të suksesshme, po harojnë nga ana tjetër që janë femra, duan të duan, duhet të dashurojnë, duhet të jetojnë, të buzëqeshin, të falin, të bëjnë gjithçka në jetë. Dhe ndonjëherë karriera shumë imponuese në kokë të bën që ti harosh të gjitha këto dhe të fokusohesh vetëm që të kesh, që të pasurohesh te suksesi i punës, por nuk është vetëm ky. Suksesi i punës ka qenë për mua një nismë shumë e hershme për letërsin, fillimisht, për të shkruar, më pas me studimet në gazetari, dhe në fund fare, një drejtuese dhe një autore, si që jam aktualisht të emisioni Fair Play, them e sukseshme, sepse është një nga emisionet e sukseshme sot në tregun sportiv mediatik, dhe fakti që aktualisht në Ora News më bëri përshtypje pak me Ermalin, ndodhen dhe ato që tha Ermali. Unë dua të veçoj në fakt që në Ora News kam gjetur një ambient krejt ndryshe nga ambienti mediatik. Kam punuar dhe në media ku ekzistojnë këto lloj prapaskenash për të eliminuar mirë këto në këtë ambicien e shëndetshme. Unë jam shumë i lumtur që më ka bërë përshtypje një diçka. Një ftuarimi të shqetësuar ty. Dhe të punosh në grup nuk është vetëm një sukses personal, po është edhe një sukses televiziv. Më ka bërë përshtypje se si interesohen për programet e njëri tjetrit, të ndihmojnë dhe të bashkëpunojnë për të arritur një sukses televiziv të përbashkët. Në fund të fundit, puna në televizion nuk është vetëm. Nëse unë jam autore një programi, nuk do të thotë që suksesi i këtij programi është 100% im. Absolutisht, unë mund ta konfirmoj këtë gjë, do të thotë një staf i madh që punon dhe suksesi është gjithë atyre. Dhe veçanta e gjithë kësaj është që të përgëzosh njerëzit që kanë shpirtin e madh në televizion dhe të japin hapësirën dhe mundësinë që ti ta shfaqësh veten tënde, të arrish të paraqesësh vlerat e tua dhe të arrish të dallosh në radhë të parë, që suksesi i përbashkët është suksesi më i bukur dhe jetë gjatë. Vërtet. Kjo është ai arti i të bërit televizion. Edhe që të jetosh në televizion gjatë. Unë nuk e di sa ambicioze do jesh ti tani pyetja për të qenë televizion gjatë. Dëshojmë. Dëshojmë. Faleminderit. Unë besoj që edhe vetë jeta është një ambicie. Totalisht. Ne jemi të lidhur ngushtë me profesionin, po ambicia më e bukur është jeta, të ngrihesh në mëngjes me energji dinamike në korridoret e televizionit, të ndosh ti një budallaj vocëkëllë për të qafosh edhe
planetaret. Ambicia është që ti mbaron një punë, del dhe pas ditës do të pimë kafe bashkë. Kjo është ambicia më e bukur që e di. Po kur të përplasën dyert për shkakun, sa merr kuptim ambicia? Patjetër nuk i keni gjetur dyert të hapura, Suada është motiv. Mund ta thotë këtë gjë, është motiv. Sa herë jeni përplasur, sa herë keni thonë jo, unë do ta vazhdoj këtë gjë? Vetëm prej ambicies. Unë më shumë se sa më janë përplasur dyert, mua më ka dhënë motiv energjia jo pozitive për rreth. Domethënë, për fatin tim të mirë në këto vite gjithmonë kam bërë marrëveshje dhe janë realizuar, po më kanë dhënë më shumë stimul, për shembull nëse një jo e Suadës, si bashkëpritëse për shembull televizioni, më ka motivuar për të bërë një gjë më të bukur. Dhe jo për ta sulmuar, sepse patjetër mund të kthehet në bumerang, apo jo. E rëndësishme është që ambicia të jetë lidhur edhe me talentin. E them këtë sepse ka shumë të bëjë, sidomos për ne që punojmë në televizion, por edhe për profesione të tjera. Duhet të kesh edhe talent që të jesh ambicioze në një fushë. Pra, ti mund të jesh shumë e shkathët apo mund të jesh e talentuar për një fushë tjetër dhe aspiron që të bëhesh e famshme. Ti mund të jesh e bukur, por se shkjose, ne na zhbush ekranin me goca të bukura, këtë thuaj. Mirë, se jam dora për syrin. Kjo gjë na syri dhe na pëlqen, por përveç tyre duhet të jenë ambicioze dhe është shumë gjë e mirë që të jenë ambicioze për të ecur përpara, por duhet ta pasurojnë shpirtin e brendshëm. Duhet të pasurojnë profesionin. Duhet të mirë çdo ditë duke lexuar dhe duke qenë sa më të hapura dhe sa më të çlirta për të përqafuar çfarë do lloj gjëje që del përpara. Patjetër, mendoj që një figurë e re duhet mirëpritur, sepse gjithë e kemi filluar nga fillimi dhe duhet kuptojmë një gjë që nuk është se jemi të përjetshëm. Dhe një nga arsyet që un kam zgjedhur të jem në backstage është pikërisht kjo, sepse un mund ta them me shumë siguri që ai person që bën backstage-in mund ta bëjë shumë mirë edhe përpara ekranit sepse nuk e ka fare problem. Ndërkohë një njerëz që ka nisur nga ekrani e ka shumë problem që të shkojë të marrë një letër, të shkojë të ulë, të shkruajë një lajm apo të bëjë një pjesë organizative dhe prandaj po them që nuk jemi të përjetshëm dhe të gjithë ata të rinë duhet i presim me dashamirësi. Unë këtë kam pasur gjithmonë pjesë të punës ime dhe besoj që kam miq të mirë në media. Po Suada duhet di shumë sekrete, po nuk i tregon gjithë asaj. Po nuk i tregon, e di unë. Shejtane, por për shkak të punës së saj, te Suada shikon një pasur të shëmtuar të personazheve në ekran. Unë er pas herë në programin tim edhe vjet edhe këtë sezon të drejtë për drejtë, jam përpjekur të çirt pak maskat, po të kuptosh ambicet e njerëzve të vegjël në Shqipëri se sa herë mund të shkruajnë Suadës për të stisur një lajm, për të stisur një partner, për të stisur një kontenut idiot, ti hap një portal dhe lexon po marr Suada u lidh me Ermalin te Evi Reçi, edhe brenda s'kishim asnjë lidhje asnjë gjë, edhe sa shumë janë njerëz që ti shkruajnë, janë pa punë. Ti thuash. Jo, tani më jo. Më pak. Jo, më tani për shkak se nuk jam pjesë e portaleve, por no, ti ke një tjetër drejtim tani, po ka ndodhur. Je furnizuar pa punë. Patjetër. Suada kështë më shumë ambicioz, një djalë apo një vajzë sot? Me aq vite, edhe pyetja është për të gjithë në fakt, me gjithë eksperiencën që keni. Dhe kam shumë miq që janë gati në moshë 20 vjeç, 20 e pak, dhe ju them gjithmonë që ju 20 vjeçarët e këtij brezi jeni shumë të këqij. Janë vërtet shumë të këqij me njëri tjetrin. Nuk ka kanë fare atë bonsensi që kemi pasur ne kur e kemi nisur këtë. Janë, domethënë mund t'i bëjnë, kam dëgjuar lloj-lloj historira që seriozisht më friksojnë. Kam dalë dhe këto screenshot-e tani, merë një bisedë çoja tjetër dhe transmetoje direkt. Dhe transmetoje këtë. Dhe kjo nuk më pëlqen fare, ne kemi qënë më pozitiv kërë kemi njësur, ndoshta kemi qënë më pak, ndoshta s'ka qënë ka që e egrë, se kjo lufta e portaleve dhe e medias online, duke zuri ka bërë njerëzit pak ma agresiv, dhe kjo nuk më pëlqen fare. Moderatorët 20 vjeçare që janë tani, që po qarkullojnë në për televizionë, ma besoni që janë shumë negativ. E disa vërtit do shkjo që thotë Suada? Po pse ndodhë kjo gjë? Nuk e di, janë me kokra ta që janë shumë pozitiv. E kanë ata ambicie më të madhe, si vajza, si djem. Edhe djem të janë të rezikshëm. Është dhe pak fajrë, se ne porisi modele nga Instagrami. Media po pompon vajza që kanë 200-300K dhe ato janë mëstare të Shqipërisë. Do me thënë, edhe media ka fajnë në këtë trysni idiote që ne porisim të rinjtë. In të vërsh i televizion rinor, unë parës e të njësja trokitin tani në shtator, 24 shtator, bërë audicione për prezentusen, për sarën që kam aktorishe dhe për kuzhinirin. Edhe u lemerisa e theme plot goj nga të rinjtë që vinin, po jepeshin një ekran, po do të jepeshin 3 orë transmetim drejt për drejt. Pra një mundësi shumë e madhe për qenë. Që unë kur ma kanë dhënë në 2006 në Rifes isha amant të konkuroj, që Rifesi ka qenë kompeticion me stërin dhe në gjimnazë. Dhe e doja pa tjetër dhe asë nuk diskutoja, asë pagesë, ku ta dinë se çfarë. E shë që në radio ka më pak ambicie se në televizion?
Jo, nuk jo. Ka. Unë mendoj që ka më shumë se... Ka më shumë. Radio, të paktën të Albania Radio, Vizioni është aq bon ses, ne kemi folur për televizionet tona, edhe Vizioni është Vizion sepse ka tolerancë edhe në përmendje, po të Albania Radio, gjithë spikrit më të mirë të folsit, më të mirë të radios, i bëri personazhet e ekranit, Gerta Heta është një dashuri me vete, Kozeta Kurti, do me thënë, unë mendoj që këta të radios se kanë ambicien më të madhe se ne të ekranit, dhe fakti që kanë qënë në... Ose target grupi është pak më i vogël se njerëzit e ekranit, pra ekrani ofron më shumë mundësira, më shumë hapësira për të qenë prezant në raport me radion që është më e ngushtë, më e ngushtë. Është më e ngushtë. Do të pëlqej një javë do shkoj me atletë, janë me dy do bëj pak ekran sa televizioni, të themi të drejtën, ëh, shumë pak njerëz që investojnë sot në radio. Kjo e bën që dhe rrethi të jetë pak më i ngushtë edhe i kufizuar. Unë personalisht do doja që të jetoja në atë kohën kur e kam pas dëgjuar radion shumë, që mos të më njihnin njerëzit dhe vetëm kur të më dëgjonin të ishte ajo magjia. Po tani duhet të nxjerrësh nëpër rrjetet sociale kë kishe një të ftuar apo jo për të bërë një promovim edhe e ka humbur pak atë magjinë, por gjithsesi radio është dashuri. Cila ka qenë ambicia jote më e madhe, Enkelida, po ashtu e njëjta pyetje edhe për ty Ermaj. Po për në sensin e keni arritur atë ambicien më të madhe që keni thënë unë dua rri aty dhe ka ardhita që ka arrit, që e keni arritur. E di çfarë kam menduar unë, Evi, kam, domethënë kam bërë një plan në kokën time. Sigurisht unë nuk di të bëj asnjë përveç gazetarisë, përveç se gazetari kam studiuar edhe drejtësi dhe është një diplomë që është thjesht në murin e mamit dhe të babit, në dhomën e tyre. Nuk po vjen në funksion. Por ti thënë që ja dola dhe bëra atë pjesë. Kisha thënë që kur të bëja 10 vjet gazetare do bëhesha kryeredaktore. Të thash për të ardhur te prezantimi, pastaj erdhi një ftesë sepse unë isha në Energy Radio, na dëgjuan aty dhe po bëjmë klubin e mëngjesit sot, dhe më kanë ardhur gjërat ashtu siç e kam menduar, por në fakt në rast se kam një ambicie shumë të madhe në jetë, është ajo që po thoshte edhe Enkeleda, dua të jem një njerëz i mirë sepse në profesionet do gabojmë, do kemi ditë që do jemi shumë suksesshëm, një herë do jemi gabim, një herë do themi diçka që ndoshta s'mund të jetë mirë. Patjetër, dua të jem njerëz i mirë. Pak çfarë bisedës, ambicia e Suada Dasa dhe Ermal Peçit pasi provuan këto suksese, çupë djalin, djalë gocën, martoni, se ngele beqar, kjo është ambicia. Tani na duhet të gjejmë çfarë ishte kjo. Gjej burrat edhe grat tona se kjo është prindërve tan momentalisht, por jo, kjo duhet të jetë ambicia e prindërve tuaj, kjo duhet të jetë ambicia e njeriu për të qenë i lumtur në jetë. Dhe të jesh i lumtur në jetë, do të thotë se ti je sa mendoj. Jo, nuk është vetëm absolutisht. Nuk e mora në institucion ndërtu, po. Suada direkt në sulm. Jo, nuk është martesa si. Nuk në rast se domethënë tani se po çajm gjithë hallën. Ka problem. Pastaj duhet të gjesh një njerëz të nivelit tënd. Duhet të jesh e lumtur e dashur. Kjo duhet të jetë ambicia kryesore e një njeriu. Sepse asnjë ambicie dhe asnjë gjë tjetër në jetë nuk ka kuptim nëse nuk je i lumtur. Pra, nëse këtë lumturinë e gjen tek martesa, e gjen tek vetmia, e gjen tek fëmia, e gjen kudo që mund ta gjesh, ajo është arritja më e madhe në jetë. Dhe meqense ja mora fjalën Suadës dhe preva pak nga ato dëshirat e saj dhe planet që ka bërë, dua ta përmirësoj gjithmonë, është që jemi njëri i mirë. Në rast se ne jemi njerëz të mirë, e kemi fituar betejën me çdo është e vlen njëjta për ty, njëri i mirë apo një njëri i mirë dhe i suksesshëm në të njëjtën kohë? Po ishte i mirë dhe ishte i suksesshëm, po unë kisha vesalumën e javën që shkoj, pasi folëm më tha, Ermal, nuk e ke një fëmijë, jo, i thash, se e kalianin e bukur. Asi gjë nuk e një jetë, se dua të më përqeshëm edhe nga cmimi e në keledës. Nuk është ambicje këshu për të thënë që dua një fëmi, se aftësit që shqyrëzot i kemi të gjithë për të bërë që nesër, po lumëturia dhe familje e shofë shua ambicje të këti 10 vjeçari ose 5 vjeçari të afër. Jo aktuale. Të afër, të afër, pse jo. Se Enkeleda më këtë dashur që flet për familjen e saj, sigurisht kështu do të flasë. Po, është edhe çështje fati ndonjëherë. Patjetër, është edhe fat, po është edhe dëshirë që të arrish të realizosh atë që do. E rëndësishme është që për këta dy të rinj, që janë të rinj në këtë drejtim, me them të rinj që ende nuk e kanë krijuar familjen, e rëndësishme është që të ndjehen të lumtur në jetë dhe të ndjehen mirë në jetë dhe të arrijnë të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, me partnerët e tyre për të krijuar një jetë të qetë dhe me dashuri dhe mos ta lënë asnjëherë pas jetën e tyre dhe dëshirat e tyre të brendshme për punën apo për arsye të tjera.
ambicioze. Është një shembull shumë konkret. Kjo është një gjë e rëndësishme sepse mund të kalosh 20 vite dhe kthen kokën pas dhe kupton që çfarë kanë bërë në fund të fundit. Të gjitha ato arkivat që radhiten me kaseta, me CD apo nëpër kompjuter apo në YouTube, nuk kanë asnjë vlerë nëse ti në darkë shkon vetëm në shtëpi dhe nuk ke me kë të shkëmbësh. Pra ambicia është e mirë, por ama ti je i lumtur në fund të ditës. Në fund të ditës duhet të jesh i lumtur sepse pjesën më të madhe të njerëzve ambicia për karrierë dhe për sukses dhe për para i ka penguar që të jenë të lumtur në jetë. Mendoj që ambicia më e madhe e njeriu është që të ketë në krah atë që do, të jetë i suksesshëm në dashuri dhe sigurisht në fund fare të jetës bilanci është çfarë ke nxjerr në jetë të prodhosh. Pra, nëse nuk është vetëm të bësh një fëmijë, por është që të arrisësh fëmijën ashtu si duhet, në formën e dur dhe që të jetë dikushin e jetë në shërbim të shoqërisë dhe shumë pozitiv. Kjo është. Ermal për ta mbyllur? Ta mbyllur. Kjo është shkoj shumë bukur tek familja, se është gjëja nga ku marrim frymëzim, e nisim dhe mbyllim ditën, po ambicia në ekran, personazhet në Shqipëri, po edhe në arenën ndërkombëtare, risku i një ambicie të jashtëzakonshme, i emisioneve glamuroze, personazhe mbi që të vinë ty, portaleve, klimeve, ka risku dhe të pasaj që ti nuk i realizuar në jetën personale. Ke haruar të bësh jetën në fund fundit. Nuk e shikon vetëm te ne të dy se na doli tani në mi. Jo, ju të dy keni kohën para. Në rëndësi në Shqipëri, personazhet e ekranit o janë lidhur që herët, që unë jam kundër këtyre lidhjeve, se të gjithë kemi pasur të mundësi pas më pëlqejnë, ose kanë mbetur, po shkojnë te 40-at e thonë ne duhet të gjejmë. Çfarë kam haruar të bëj? Burin që të lutem shumë e vireci. Urdhëro. Në javën e andej nga fundi sezonit, mjafton një çik të themi ekskluzive të ty që keni gjetur çikun. Jeni të pritur. Keni gjetur fjalën që ta bëni dhe një lajm që u lidhen edhe u zgjidhen edhe u lidhen prapë te Vizioni. Unë uroj këtë gjë, mjafton të jeni të lumtur. Unë ju falenderoj që ishte me mua. Më kishte ftuar para dy javëve, isha i lumtur. Tani nuk jam. Okej. Para dy javëve do kisha fundi me shumë superlativ. Ju falenderoj shumë që ishte këtu me mua dhe jeni të mirëpritur sa herë të doni për tema të tjera sepse ambicia patjetër është temë shumë interesante. Punoni fort, Evi, duhet ta ketë. Punoni fort. Punoni fort dhe sinqerisht. Tirana është aq e vogël, ne në një vend e blejmë bukën, në një vend takohemi, pim kafën. Çfarë rëndësie ka kjo ambicia e smur, e pa skrupull? Absolutisht është absurde ndonjëherë kur mendon. Unë këtu zgjohemi dhe mbyllim ditën. Jo, mua më bën qefit. Falenderoj për ftesën dhe që na pritet me këtë buzëqesh edhe me këtë dashamirësi, sepse është e vërtetë që në fund fundit kjo është ajo mirësia që na bën edhe ne të ndihemi mirë, kuptohet që besoj që kemi dhënë edhe të dyve na vjen një shuplak të madhe televizive sot. Nuk jo, jeni shumë të mirë. Kënaqësia ishte ime. Ne nuk do na vërgjojmë sot me këtë shefe. Faleminderit shumë Evi. Ska problem. Unë ju falenderoj, ne do e mbyllim këtu panelin ton mbi ambicien. Mbaroj Ermaldo. E kënaqur ti në këtë dy javë më shumë se sot. Do të përgjigjem për publicitet. Kalojmë për pak minuta publicitet dhe rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit. Pa.